të dashur miq, bashkëqytetar të Tiranës, jam këtu sot për të shprehur falënderimet e mia të përzëmërta për qytetarët e Tiranës. Pa asnjë dallim partiak, veçanërisht për ata që votuan me besim në platformën time, që kishte në themel punë dhe dinjitet, punë jo fjalë. Në këto dy muaj, kam pasur qindra e mira takime me banorët e Tiranës dhe bashkëbisedimi me ju, të dashur bashkëqytetar, do të mbetet një prej përvojave më të mira, më të çmuara në jetën time. Unë zgjodha kontaktin e drejtë për drejtë me qytetarin, në çdo cep të Tiranës, në çdo rrugë lagje, në çdo fshat, dhe jo fushatën e luksit në ekran, i bindur që kjo ishte zgjedhja më e mirë për ju. Dua të falenderoj Partinë Demokratike, antarët e simpatizantët tanë, të rinj e të reja, që shkuan derë më derë, komisionerët, numëruesit, vëzhguesit, që kanë punuar pa u lodhur, dhe që shumë prej tyre ende qëndrojnë pranë votës juaj, për të garantuar deri në fund vullnetin e qytetarëve. Ata kanë në dorë një tjetër moment të rëndësishëm, votat për Këshillin Bashkiak. Falenderoj nga zemra ekipin tim të fushatës që punoi me përkushtim. Zgjedhjet mbaruan dhe ndërsa numërimi ende vazhdon, fitues i kësaj gare rezulton Erjon Veliaj, të cilin dua ta uroj dhe shpresoj që do t'i mbaj premtimet e nuk do t'i zgënjej qytetarët e Tiranës. I premtoj qytetarëve të Tiranës se angazhimi im për të marrë përgjegjësi në interesat e tyre do të vazhdoj pa u lëkundur dhe për asnjë çast.